a keni dashuruar ndonjëherë? Si s'kemi, unë jam krye qytetar, si s'pasëm dashuruar. Sa herë të ka ndodhur të biesh në dashuri? Të bin dashuri apo sa kom pas dashur? Se mund të kesh pas shumë, por të bish dashuri është tjetër gjë, e kesh dashnorë tjetër gjë. Jo, unë po them. Përpara përdorshim listë. Me listë? Po, me listë. E rrejshim këtë qik, 5 kishim, 15 të dhëshim. Kështu ishte zakoni. Po mirë, do më sepse kishim rezultat ke femnat kur të dhëshim këtë, se ajo me nënde, kur ka pas 15 i, e kush e di kur shef më sënim, dhe shto. Po mirë, do më tregosh. Për trap dashuri, kam ra vetëm me atë që kam shpi. Bravo, këtu më të qeve. Kam sa ke marë? 2 fëmi, me te, edhe jam shumë i knaqur. Më vjen mirë. Po do më tregosh edhe diçka tjetër. Ka qenë dashuria më e pastër në atë kohë, apo është tani? Më e pastër në atë kohë. Shumë e pastër. Materiale, shumë e pastër. Sidomos për femnat, se meshkut kishin një çik tolerant, kishin dy meshku apo tre meshku, po për femnat ishte gjë e madhe. Mm-hmm. Kur të vite femna e virgjër, e imagjinoje sa të donte, sa kishte menu një 20 herë ty. Mm-hmm. Pa të pranonte. Sonte po. Po mirë, do ju japësh. Kurse tashti, tashti nuk e ka për jo fare, mi që se shet virgjërin. Ka fillu të shesim, ka fillu. Mirë pra, e, njona e shiste për atë, dhe i lekun ka që dhejnë. Bërë. Si ishte, që ishte i lelekë, po, di lelekë më ka që rritë. Po, lelekë më duke të kishte, së ma me si e kishte. Ishim qas një gjohë, lelekë më ka që rritë, atje në Shëngjit. Po, po, po. Kurse për para e kishin gjohë. Jo, vetëm e dashuri ka që e më për para. Po, do më japësh një këshil. Nuk të dorëzon të kur. Pa u menu që në, se ishe mashtru si, s'kishe, aq më tepër që u vërbëshin në sytë. Po edhe ju i keni shumë shumë kohë për mrapa në atë kohë, se soni erë, soni erë, iki. Letra të shkryshim, të mos me ndoni kur vajzët do bini në dashuri me një vagabond. Unë jam kështu, unë jam kështu. Për kundër si të njërmi i djallë i cili bjetë dashuri për e të parë, dhe këtë dashuri e kërkon ke ju. 15 ere kështë të tonë këtë parë. Për kështë i bërë gjë këshu në përgatitme. Se arsimin nëse kisha. Tani, tu me mua do mi u japësh një këshill të gjithë të rinjve. Do që duhet të dashurojnë apo nuk duhet dashurojnë. Të rinjt duhet dashurojnë. Sepse me anë të dashurisë krijojnë familje. Po nuk u dashurun, nuk krijojnë familje. Ato familje... Ta kenë pastër, pra. Jo me hire. Familjet krijojnë gjithmonë në përmjet dashurisë. Femnën, mundësisht, mashkulli, mos ta det, aj sa e donë femna. Më shumë. Po, sepse, po qenë të dy që duen shumë, vdesin. Interesant. Kurse e veçanta është gjithmonë, e kam pas këshillën i për babës tim, që baba im ka vdek, mu në 60. Thonte, asnjëherë me babashive për qeje, thonte, si femën, po kur më se falë dëshurin, sepse pa e falë dëshurin, bëva kitë të dërën e jo shumë, edhe puqën dë dëshurin nuk shkën. E dinte historin e atit tuje, mërë që kërën vdek ato të dy. Romeo dhe Julieta. Okay. E dinte dhe baba im. Dhe Romeo dhe Julieta, pra ne kërën vdek të. Sepse dy të rritët nuk duen kur baras. Po mirë është, këtë prioritet të ketë mashkullit. Sepse dhe majë, qikë, burni. Po, pra, po. Jo, si sot. Po, po, po. Si sot.